Ministre e punës dhe e politikës sociale Jovan Katrenqevska sot ka qendruar në komunën e kriva Palankës, e cila ka marrë pjesë në hapjën një qendre ditore për të mëshuarit me mosh aktive. Ajo deklarojë se rritja standardit të jetesës e pensionisteve dhe krijimi mundësive për një jetë më cilsore është e mundur vetëm nëse krijonë më shumë mundësi në segmentet të ndryshme se aktuel Si ministri jemi të përkushtuar një loj për të gjithë segmentet dhe synimi yn është të kryojmë një kornisë që do të nënkuptoj socializim më të madhë, jetë aktive dhe përfshirje më të madhë të kësaj kategorie të qytetarve në shoqeri. Përvoje e diritanishme të regon se këto qendra janë një përgjigje reale për nevojat e qytetarve dhe kjo shërbim social për dore të gjeresisht dhe jep rezultate të shkëllqyera. Krahas qenrave ditore për të mëshuarit me mosh aktive, Jovan Katrenqevs ka tha se pjesë e reformës është edhe shërbimi për hëndim dhe për kujdesin në shtëpi, i cili synot edhe për këtë kategori qytetarësh.